Përshëndetje të gjithëve nga unë Nela, ndajmë të shtunat së bashku edhe unë shpresoj që të jemi shoqëruës të mirë këtë mbrëmje. E ftuara ime e parë për sonte është një grua e veçantë e cila bashkë me pashortin e saj drejtojnë kishën Fjala e jetës në Lushnjë. Çdo të thotë të jesh grua e një pastori. Me ne në studio Entela Syllari. Mirë se na erdhe Entela. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kemi sërish këtu në këtë studio e të ndihesh si në familjen tënde. Faleminderit. Jam. Jemi një familje. Të jesh gruaja e një pastori shpesh duket si një privilegj, po si qëndron e vërteta? Po, në fakt duket, për shkak sepse ti je në qendër të vëmendjes, por në fakt është një përgjegjësi dhe nëse ti nuk je një person i balancuar, mund të jetë diçka e rrezikshme, sepse ti ndani jetën me të tjerët. Unë besoj tek përfshirja e jetës. Besoj që një punë e mirë pastorale është kur unë të vërtet i përfshij të tjerët në zemrën time, dhe kur unë jap nga zemra ime, atëherë ndodh transformimi. Dhe kjo është përgjegjësi, sepse bëhet fjalë për ndikimin që ti lën në jetën e të tjerëve. Kjo është për mua. Po, një privilegj përveç përgjegjësisë. Privilegji është që ti, për shkak sepse ti mbjell, ti korr, edhe patjetër që me përgjegjësinë vjen dhe privilegji, dhe sipas nivelit të përgjegjësisë ke dhe nivele privilegjesh. Domethënë që Perëndia nuk të lë pa të shpërblyer. Nuk të lë pa të dhënë forcë, pa të dhënë hirë, gjatë gjithë kohës ti të duhet të zgjerosh kufit e tu për të kuptuar më shumë gjëra, domethënë, rreth njerëzve, rreth asaj që ti bën. Po, çfarë ndikimi ka sjell përfshirja jote në shërbes për krah bashortit të Rionit? Çfarë ndikimi ka sjell në jetën tënde? Në jetën time. Ka sjell një formë e ka marr shumë seriozisht këtë gjë, e shoh si një thirrje nga Perëndia dhe që ja dhuroj atij. Dashuria që ne kemi për Perëndin reflektohet automatikisht te dashuria që ne kemi për të tjerët. Patjetër që ti nuk je më e njëjta. Unë nuk e kam imagjinuar kurrë që do të jetoja këtë jetë, thjesht kam dashur të dua Zotin dhe të shërbej atij dhe nuk e dija që Perëndia do të na çonte në ujëra të tilla si këto që ne po notojmë. Dhe është aventurë. Është një aventurë. Çdo stin, pra çdo vit sjell nga diçka të re. Është një aventurë dhe ti duhet të jesh gjatë gjithkohës e hapur ndaj gjërave që Perëndia ka për ty. Po. Të qeni të grua e një pastori, çfarë të ka mësuar ky rol? Sa kritikuese, sa inkurajuese je ti për Erionin? Unë funksionoj më shumë nga inkurajimi sesa kritika, sidomos me bashkëshortin që kam. Dhe shumë herë çmimi që paguan gruaja e një pastori është i padukshëm. Sepse jo vetëm ajo që bën shërbimin familjar që ka çdo grua, por ajo shoqja dhe mika më e mirë e pastorit, ta themi. Kështu që gjithçka që ai kalon në fund të ditës përplaset te bashkëshortja. Dhe në të njëjtën kohë ajo mban peshën e jetës së saj, por mban edhe peshën e bashkëshortit të saj, sepse është personi i fundit që takohet me pastorin në fund të ditës dhe normalisht një marrëdhënie shëndetshme ka komunikim. Edhe shumë herë ne jetojmë jetën e të tjerëve, pa e kuptuar që e bëjmë. Duke qenë sepse ajo gjë është në zemrat tona, në bisedat tona, ti e përfshin veten tënde në jetën e tjetrit. Ti përfshihesh me jetën, identifikohesh ndonjëherë. Dhe kjo është sfida më e madhe, mendoj, që kalon një çift pastoral, të ketë identitetin e tij, që shiko, kam dhe unë jetën time. Sepse pjesa më e madhe e kohës është në shërbimin e të tjerëve. Je ndier ndonjëherë si e lën pas dore? Nuk dua ta quaj e lën pas dore, por ka pasur apo e vetmuar. E vetmuar ka pasur momente shkretëtire, le ta themi, sepse gjërat që kanë ndodhur në shërbes kanë qenë më intensive dhe kanë marrë një vëmendje më të lartë nga çfarë një grua kërkon në flas në jetën e përditshme. Dhe të duhet shumë forcë, se të duhet shumë përqendrim. Kur ti mendon vizionin dhe qëllimin, ti patjetër që rri më këmbësh, por ka edhe ditë që janë të vështira dhe duhet që të, domethënë, çifti të bashkëpunojë, të komunikojë për të ulur ritmin dhe për të vënë prioritetet në vendin e duhur. Domethënë është një proces. Po. Është natyrshme që po të pyesësh një pastor se kush ka qenë çelësi sekreti për një shërbes të suksesshme. Sigurisht që do të vinte disa pozicione. Një ndër to është edhe të kesh në krah një grua të virtyshme, që e do atë bashortin, që e do kishën, e do Perëndin me gjithë forcën e vet. A mendon që një shërbes në lulëzim ka lidhje me një martesë po të tillë? Po, e besoj me gjithë zemër që themeli i kishës janë familjet e shëndetshme, kishë e shëndetshme.
drejtues që kanë martesë të shëndetshme, do të thotë që atë shembull, atë influencë ti krijon. Duke qenë se edhe vetë Bibla bën këtë paralelizmin që Krishti me kishën, Ersinusja me dhëndrin, kështu që automatikisht gjërat reflektohen. Ne shumë herë ja themi njëri tjetrit, unë gjithmonë i them Erionit, nëse ti nuk do të ishe mbrapa meje, unë nuk do të isha kjo grua që unë jam. Dhe ai thotë njëjtën gjë, sepse ne kemi personalitete krejt të kundërt nga njëri tjetri, dhe lavdi Zotit, plotësojmë njëri tjetrin. Dhe ai nuk do të kishte, ai thotë unë nuk do të kisha këtë cilësi, thotë ai, nëse ti nuk do të ishe me mua. Mm-hmm. Dhe vërtet ne jemi të dy 100% të përfshirë në shërbes. Duke gjetur secili atë rolin e tij, sepse ndodhet një keqkuptim në kishë, që duke qenë se ti je gruaja e pastorit, ti je zgjidhja e të gjitha problemeve. Por nuk është ashtu. Një grua pastori është një person specifik që ka një thirrje specifike nga Perëndia dhe mban përgjegjësi për atë gjë. Kurse kisha në tërsi u përket të gjithëve. Është një familje që i gjithë trupi e ndan përgjegjësinë e gjërave. Dhe kjo ka qenë një nga sfidat e mia më të mëdha, që ndjeja një peshë sikur un jam zgjidhja. Nëse un vëre këtë problem, un jam zgjidhja. Dhe mundesh kohë që të kuptoja dhe të mbaja atë pozicion, atë thirrje që Zoti ka vendosur në jetën time. Dhe patjetër misioni im më i rëndësishëm është partneri dhe bashkëshorti im. Është një beslidhje që un kam bërë përpara Perëndisë. Duke qenë se pak më parë përmende cilësitë e një gruaje, kush mendon se janë disa cilësi kryesore të një gruaje të perëndishme? Për mua është marrëdhënia që ajo ndërton me Atin e saj qellor, sepse besoj që ndikimet më të mëdha në jetë vijnë nga marrëdhëniet. Qoftë fizike, qoftë ajo që është qelloria që ne kemi Perëndin, dhe të di se kush ajo është, të di personal, të di më sakt identitetin e saj. Perëndia na ka dhënë një identitet. Dhe çfarë mua personalisht më motivon është që unë besoj shumë që Perëndia ka shkruar librin e jetës për gjithë secilin prej nesh. Dhe nëse ti kapesh fort pas vullnetit të ti, kjo gjë ty të bën të jesh një grua e vërtetshme. Për mua ky është themeli që unë jetoj, që të kënaq Atin tim, atë që ka ideuar jetën time. Dhe unë i përmbahem gjërave që ai ka për mua. Dhe unë kur unë qëndroj te kjo gjë, unë do të jem një grua e virtutshme, sepse vullneti i Perëndisë ka virtute brenda. Unë e shoh në këtë lloj këndvështrimi. Po. Shpesh në situata të vështira Perëndia në fakt e shfaq veten e tij për t'treguar forcën e tij. A mund të thuash me plot bindje që Zoti ka qenë aty kur ti e ke kërkuar? Unë shumë herë i them kishës kur ndajmë së bashku që unë kam parë shumë momente në jetën time dhuratën e pamerituar të Zotit që është hiri i tij. Edhe për mua kjo është forca që në dobësit tona ai përsos fuqinë e tij. Për mua kjo është forca e Zotit në jetën time. Edhe unë mund të ndaj një dëshmi nga jeta ime, duke qenë se unë dhe bashkëshorti im kemi 13 vite martesë, këtë vit mbushim 14 vite martesë, dhe si çdo çift që kërkon të ndërtojë një familje dhe të ketë fëmijë biologjik, dhe kjo ka qenë një nga sfidat tona. Edhe në një moment, kur ne ishim duke u përpjekur, edhe dyert nuk u hapën, edhe isha duke kërkuar Zotin, duke u lutur, edhe thjesht, madje kam qenë jashtë, kam qenë në një vend dhe kam qenë për jashtë, edhe thjesht u ktheva nga qielli dhe i thash Zotit, Zot, por unë e di që ti je Ati im, unë e di që ti më shikon, unë e di, Zot, që ti je real, edhe si mundet kjo gjë, edhe thjesht po komunikoja dhe në atë moment, në mes të gjithë këtij konfuzioni, sepse patjetër që ne konfuzohemi në momentet vështira, dhe ne nuk kemi të qartë, ne duam shpjegime, ne duam të dim arsyet, edhe Perëndia thjesht me zërin e tij të ëmbël, është një nga momentet që ai ka treguar atë zërin e tij dhe ai thjesht vjen dhe më thotë që unë kam plane të mëdha për ty. Thjesht, do më thënë, ki besim të kun dhe unë, Zot, por unë duha t'jem një mami, nuk i duha planet e mëda. Do e diçka konkrete. Por, kjo ishte fjala që a i tha, dhe unë thjesht pushoj në momentet që a i shfaqet, edhe thjesht e le jetën të rrjedh, edhe një fjal nga i mua me mjafton. Kjo është një nga momentet, pase Perëndia ndërhyn në momente të ndryshme në jetën tonë, dhe këtë duha ta lidh gjithashtu që Zoti merë momentet më të dopta të jetës tonë, dhe a i përdor për të bekuar të tjere. Dhe patjetër që nuk ka lidhje, për thjesht unë shoh se sa të let e kam që jetën që kam ta ofroj për brezin e ri. Edhe thjesht vëre, do më thënë, që a i për mes fidave, a i derdh një hirë të veçantë, të jep një forcë të veçantë që është për te asaj në fakt që ti mundesh. Dhe aty kupton që është Perëndia. E duke qenë se vetë the që ti ke kaluar dhe kalon në sfida, cila është nevoja më e madhe që gratë në komunitetin ku ti jeton
Entela, me çfarë përballen më së shumti dhe si ke arritur ti të influencosh në jetën e tyre? Një problem që unë vënë re, domethënë në komunitet, në kulturën tonë shqiptare, është që ne të mund të jemi vetvetja. Të paktën në komunitetin që unë shërbej, bëhet fjalë për një qytet më të vogël se Tirana, nuk e ke të lehtë që ti të humbasësh në turm. Nuk e ke të lehtë pa bërë një skaner kush do më shoj, kë do të takoj, çfarë përgjigje do të jap. Dhe gratë janë në një formë kontrolli që ato nuk e kuptojnë, që është opinioni i të tjerëve. Unë mendoj që Perëndia na ka krijuar që ne jemi qenie të lira, duke qenë vetvetja, patjetër duke njohur fjalën e tij. Dhe kjo është një nga sfidat, do të thënë paragjykimi dhe kontrolli i opinionit. Dhe ti që duhet të tregosh atyre që shiko se ti ke një identitet në Jezusin dhe ti mundesh ta jetosh jetën me të dhe megjithëse je në një komunitet që të skanon apo të kontrollon. Edhe ti gjatë gjithë kohës duhet të punosh me sigurinë që ato duhet gjejnë në fjalën e Perëndisë, të kenë guximin për të bërë hapa drejt këtij identiteti që Perëndia u ka ofruar. Pra si do ta përshkruaje këtë pjesë të jetës tënde që kur njohë Jezusin e këtej? Ndoshta e kam përdorur këtë fjalë shumë shpesh, por është një aventurë që vjen dhe bëhet shumë e bukur dhe është plot surpriza. Jeta me Perëndin është e paparashikueshme. Thjesht, domethënë, ai gjithmonë ka tendencën që të çojë ty në ujëra që ti nuk e notuar më përpara. Unë këtë kam kuptuar, që Perëndia të do shumë për të lënë ty të njëjtin. Duke ndryshuar ujrat, ai në fakt sjell një ndryshim brenda teje. Domethënë, kam kuptuar që Zoti i pëlqen ndryshimi. A ti i pëlqen zgjerimi, i pëlqen që të na marri dhe të na si poçari që ndërton enën e tij, ai punon me ne. Edhe mendoj që është një proces për sa kohë ne do të jetojmë, ai do vazhdoj të bëj këtë gjë. Unë këtë gjë kam kuptuar dhe patjetër që ai përdor shërbesën, ai përdor atë gjë që dhuratat që ka vendosur brenda nesh, ai domethënë i përdor këto gjëra për të na formuar ne, që ne të mund të jemi më afër tij. Dhe cili është një varg biblik që ti e mbështet shërbesën tënde? Po, përsa i përket shërbesës, po, është një varg që Zoti më ka folur shumë kohë më përpara, kur ne duhet të guxonim të besonim për një shkollë, duke qenë se unë merrem me edukimin, merrem me brezin e ri, edhe më dukej si një gjë e pamundur sepse kishte shumë pengesa, sepse kjo iniciativë u mor thjesht me një fjalë që ne kemi marrë nga Perëndia, jo sepse ne kishim kualifikimet e duhura apo kishim suportin financiar apo një bazament. E Perëndia përmes Psalmit 2:8 ai thotë: "Më kërko dhe unë do t'ja për trashëgimi kombet." Sepse edukimi i brezit është një gjë që trashëgohet. Domthonë investimi që ne bëjmë në edukim, edukim do të thotë që ti ndryshon sistemin e vlerave të një vendi dhe sistemi i vlerave trashëgohet nga një brez në tjetrin dhe është një trashëgimi që i përket kombit. Edhe thjesht domethënë Zoti më hapi syt që ti mund ta kërkosh këtë gjë. Domethënë Zot, po unë e kërkoj sepse e besoj. Më kërko dhe unë do të jap si trashëgimi kombet. Nga kjo që shpjegon Entela, dukesh që je shumë e ngarkuar. Të drejtosh kopshtin me fëmijë që keni në Lushnjë, shërbesa të tjera me fëmijët me të rinjt, në krah të bashortit tënd, si pastor. Si është një ditë e zakonshme për ty, për ju si çift? E gjeni kohën për të pushuar edhe një ditë e zakonshme, patjetër që ne kemi krijuar një rutinë, edhe na duhet që të programojmë, falimentojmë në programim, falimentojmë tërësisht. Unë patjetër që e nis ditën me punën që unë bëj, unë funksionoj për ditë në zyrën time. Në kopër që fak zyrën se përdor asnjëherë sepse më pëlqen të rri në terren me fëmijët, sepse besoj shumë tek forca e dashurisë dhe tek marrëdhënia. Ne ndërtojmë marrëdhënie me fëmijët dhe unë jam ajo figura kryesore, domethënë jam më shumë sepse mësuesi luan rolin e figurës edukative, disiplinuese, kurse unë vi aty dhe jam i semi. Tjetër kohën në lëvizje. Po. Edhe patjetër ndaj edhe shërbesën me bashkëshortin tim, por marr pjesë në për shërbesa që vërtet unë jam e thirrur. Nuk do të thotë që jam gruaja e pastorit dhe unë jam kudo. Domethënë Zoti më ka hapur syt për këtë gjë. Unë mund të jem rahat dhe të bëj atë që mua Zoti më ka thirrur të bëj. Por janë disa gjëra që vërtet, domethënë bashkëshorti im do që unë të jem me të. Domethënë e ka kështu, ka të ndar. Kështu që dita nis me këtë gjë, pas bëj një pushim shumë të shkurtër në drek, edhe mbas dite ne vazhdojmë shërbesat e kishës. Domethënë para ditë merrem me kopshtin dhe shkollën, mbas ditë merrem me kishën. Ne kemi një luks ta quaj në qytetin tonë në Lushnjë që ne nuk kemi trafik. Ne mund programoj shumë mirë një ditë të caktuar. Dhe i mbaroni punën brenda ditës. Dhe jemi dhe spontan, po duke qenë sepse nuk kemi kohë për këtë
nuk kemi nevoj për këtë programimin kaq rigoros, ne mund të jemi dhe shumë spontan, do të thënë ne të mund kemi punuar gjithë ditën dhe në mbrëmje ne mund të jemi për darkë këtë një çifti kishës që është dy pallate më poshtë. Dhe ne mund bëjmë një lojë dhe ndoshta në këto qytete të vogla. Po, po, do të thënë është e tillë, është një jetë spontane te pjesa e argëtimit. Pastaj fundjava është shumë e ngarkuar, kemi pasur dhe momente të vështira, sepse një kishë kalon kriza, dihet që krizën e paguan drejtuesi, do më thëmë, por që edhe kemi mësuar, edhe jemi përmirësuar, ti mëson, ndërsa ti jeton, ti je duke mësuar. Pa. Por kjo është një ditë, një jetë. Tuk e qënë se e the që kemi kaluar sfida, edhe do kaloni sfida, sepse Biblia thotë që asnjëherë problemet dhe sfidat nuk do të përfundojnë. Si do ta këshilloje dhe inkurajoje një grua që po na ndjek në këto momente? Ti në duke të parë nga ato që tregon, dukesh që je një grua e përmbushur që punon, edhe jep ato përshtypjen që ti nuk e asnjë problem, ti je shumë happy, je shumë e lumtur, je shumë rahat. Cili është një ngushëllim dhe inkurajim për një grua që po na ndjek, por ajo është në dhimbje, është në vuajtje? E kuptoj. Patjetër që inkurajimi që do të jepte një pastor, por kjo është një princip që unë e jetoj në jetën time, nuk e them sepse po bëj këtë gjë. Ne kemi nevojë të bashkëpunojmë me prezencën e Zotit në jetën tonë. Kemi nevojë të bashkëpunojmë dhe të qëndrojmë në një marrëdhënie aktive me Të. Ai na ka krijuar për këtë gjë dhe aty është burimi. Nuk ka rrugë tjetër. Aty është forca e një gruaje. Madje kjo gjë të kalon edhe pritshmëritë që ne krijojmë nga bashkëshorti, nga miqësia, nga puna, nga jeta në tërsi. Marrëdhënia me Perëndin edhe krijon balancat në jetën tonë. Kur ajo gjë ka vendin e vet dhe është diçka e stabilizuar, kjo gjë balancon gjitha gjërat e tjera, sepse aty është vendi që çlirohen gjitha gjërat. Aty ti çliron stresin, aty ti merr një mendim të ri, Perëndia të ndryshon këndvështrimin, sepse shumë herë problemet fillojnë në mendjen tonë. Shumë herë ne ja vëmë shkakun rrethanave, por në fakt çdo gjë është brenda nesh. Dhe ai njeriu i përbrendshëm mbushet me atë që e ka krijuar, që është vetë marrëdhënia me Perëndin edhe prezenca e tij. Dhe të gjithë jemi thirrur për këtë gjë. Nuk mendoj që kjo gjë është e veçuar. Të gjithë mund ta kemi këtë gjë në jetën tonë. Unë dua të falenderoj për këto që ndave nga zemra jote. Dhe më vjen ndërmend një varg nga Bibla që kush ka gjetur një grua ka gjetur diçka të mirë. Edhe një pastor të ketë në krah një grua dinjitoze është në rrugën e duhur. Kjo vlen për ty edhe për bashortin tënd. Faleminderit. Të uroj shumë suksese. Faleminderit. Të falenderoj dhe jemi mirëpritur gjithnjë në studion tonë. Faleminderit shumë. Qëndroni me ne, pas pak rikthehemi sërish në programin Familja 7.